Dy muaj pasi kanë kaluar Covidin, shumë persona përjetojnë një sërshenjash që lidhen me ankthin dhe stresin. Nga paniku akut tek rajet e shpeshta të zemrës, janë disa nga simptomat që i detyrojnë qytetarët të kërkojnë ndihmën e mjekut. Për Report Televizion, psikiatra Irena Thoma jep detaje se çfarë po ndodh në këtë kohë pandemie. Një gjendje e përgjithshme e shqetësimit të brendshëm me lodhje, me pafuqi, me ndjesinë e mosngopjes me frymë, me ndjesinë e frikës pa ndonjë shkak të jashtëm ose të krizave të atakut të panikut që lidhen me një krizë që mund të zgjasë 5 deri në 10 minuta, me ndjesinë e shkurtimit të frymëmarrjes, ndjesinë e rrahjeve të shpeshta të zemrës, djersitjen, lodhjen, pafuqinë, këputjen, frikën nga vdekja, frikën nga çmenduria. Thoma tregon se ankthit dhe stresit nuk i kanë shpëtuar të gjitha grupmoshat, por më të prekur dhe të riskuar janë ata persona mbi 50 vjeç. Të gjitha grupmoshat, por më shumë janë moshat e rritura mbi 50 vjeç, sepse këta persona e kalojnë dhe më me vështirësi ndoshta Covidin dhe përdorin dhe më shumë barna për të qetësuar dhe shëruar sëmundjen bazë dhe mund të jenë dhe barra një pjesë e faktorve të ngacmimit të sistemit nervor dhe shfaqje të simptomave psikiatrike. Në një situatë fluksi informacionesh mbi sëmundjen e COVID-19, mjekët këshillojnë qytetarët të shmangin lajmet në televizion, të kryejnë aktivitet fizik dhe të konsumojnë ushqime të shëndetshme.